për me thot mur ku vakt me bo, a ka dal ka dalje? Ka dal ka dalje kena punu, se kena pos për gut, me logarit mesatorja dykon një një muje gjysh kena bo, po ju veç me këtë pun, mirë po, kur kem pos ku kem punu në të, se kem edhe tjera pun, mirë po, kur kem pos ku ja kem kushtu këtina. Qarë modeli është? Kjo është Ferguson 539, viti prodhimit është 88. Po i kemë ndryshu me shumë sene i kena ndryshu e për i Maroko. Apo në të rëgën, që a ke ndryshu? Po tash një ndryshim e kena bo, shamo të këtu drita nuk i kanë këtu, dritat nëzë, ato gjotat. Të mund që të gjyri ka posë bëthrat më qirë kjo kabinë. Na e ja këna këtu... Po, kja ona kështu qirë, ta shqirët kënë onën marë normal që shtetë, qyshën fabrikesht. Krilat ja këna maru treja, këna vesh me kurë. Që to ansuret, ha? Po, ansuret komplet, mërënshme të jashme... Hajde, hajde, shure, hajde. Të mërënshme të jashme edhe këna vesh me kurë. Këtë kapokun ja këna regullu e këna vesh me kurë dhenim për kasë të fënë. Edhe për këtu dritat për pora, për mas këti ko, ato ndërpresat për mi dhezë e mi shkym. Edhe këtë gjomë mi mëronë, këta nuk e kanë muqin me amortizera. Ne këna morë për i kireve, edhe për i kireve këna adaptu e këna bo muqin. Me amortizerave që e shtynë që të apurë që shtu. Që kjo ngretë pisë mërënshme, e ko veni që ngretë pisë mërënshme. Këtu gjëmë mëronë këta s'ka në asë një, ne këna gjithë që ekstra. Gjomin e mërëm, edhe me shtu papush, na drita,